Kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti, e ka thumbuar kreun e qeverisë shqiptare Edi Rama lidhur me protestën e thirrur për t'u mbajtur ditën e nesërme në Tiranë për lirimin e liderëve të UÇK-së, të cilët mbahen në paraburgimin e Hagës. Kurti shprehet se Lëvizja Vetëvendosje qëndron krah qytetarëve të cilët protestojnë dhe kërkojnë drejtësi për ish-krerët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, por thekson se ata që sot dalin në kundërshtim me Gjykatën Speciale dje ishin lobuesit më të mëdhenj për themelimin e saj. Albin Kurti në postimin e bërë në faqen zyrtare të Lëvizjes Vetëvendosje thekson rolin e kryeministrit Edi Rama duke shtuar se kreu i qeverisë shqiptare ka shkuar në Kosovë në një vizitë emergjente me helikopter për të bindur palët që të votonin pro themelimit të kësaj gjykate. Ndaj shton Kurti, ai duhet të tregojë pendesë lidhur me qëndrimet sipas tij të gabuara që ka mbajtur në të kaluarën. Për ecjen tonë të sinqertë përpara, si shtet e si komb duhet me patjetër të reflektojmë mbi qëndrimet tona karshi kësaj gjykate në kohën kur u themelua. Reflektimi nuk është gabim, por në këtë drejtim shumë nga ata që sot dalin në kundërshtim me Gjykatën Speciale dje ishin lobuesit më të mëdhenj për themelimin e saj, shkruhet në postim, duke shtuar se para se të protestojnë këta aktorë dhe politikanë, duhet të tregojnë të paktën një minimum pendese për qëndrimet e tyre të gabuara në të kaluarën. Një shembull i qartë është vetë kryeministri aktual i Shqipërisë, Edi Rama, i cili madje kishte ardhur në Kosovë në vizitë emergjente me helikopter për të bindur palët këtu që të votonin pro themelimit të kësaj gjykate. Lëvizja Vetëvendosje nënvizon se qëndron në krah të të gjithë qytetarëve që protestojnë e kërkojnë drejtësi për ish-krerët e UÇK-së në Tiranë. Qëndrimi ynë për Gjykatën Speciale mbetet i pandryshuar, thonë ata. Kujtojmë se Gjykata Speciale nuk erdhi vetvetiu, por nisi që në vitin 2008 nga një rezolutë e propozuar në Këshillin e Europës nga kryesuesi i deputetëve të Federatës Ruse në Asamblenë Parlamentare të KE-së, Konstantin Kosachev, por që u miratua si rezolutë me propozim të senatorit Dick Marty në vitin 2011. Lufta e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës ka qenë e drejtë dhe e domosdoshme. Në anën tjetër, pretendimi i prokurorisë se brenda UÇK-së ka ekzistuar një grup kriminal është i pasaktë dhe i padrejtë. UÇK-ja nuk ka qenë ndërmarrje kriminale dhe nuk ka pasur struktura të tilla. Përkundrazi, për krime të luftës duhet të gjykohet Serbia, ajo është shkaktarja e gjenocidit dhe krimeve masive e sistematike ndaj popullit të Kosovës. Mirëpo për ecjen tonë të sinqertë përpara si shtet e si komb duhet me patjetër të reflektojmë mbi qëndrimet tona karshi kësaj gjykate në kohën kur u themelua. Reflektimi nuk është gabim, por në këtë drejtim shumë nga ata që sot dalin në kundërshtim me Gjykatën Speciale dje ishin lobuesit më të mëdhenj për themelimin e saj. Para se të protestojnë, këta aktorë dhe politikanë duhet të tregojnë të paktën një minimum pendese për qëndrimet e tyre të gabuara në të kaluarën. Lëvizja Vetëvendosje si atëherë më 2015 dhe si sot më 2025 është e palëkundur se drejtësia duhet të ndriçojë të vërtetën dhe e vërteta nuk ka se të jetë ndryshe, veçse në anën e luftës dhe përpjekjes së pajepur të popullit të Kosovës për çlirim e pavarësi sikur popujt e tjerë. Në anën tjetër, institucionet e Shqipërisë, si shtet anëtar i OKB-s, i Këshillit të Evropës, i OSBE-s dhe NATO-s, shumë pranë Bashkimit Evropian, kanë përgjegjësinë dhe mundësinë që këtë çështje ta ngrejnë në këto forume ndërkombëtare, aty ku flitet e vendoset për drejtësi, e jo në sheshin Skënderbe në Tiranë. Po ashtu shtetet mike të Kosovës që tashmë gëzojnë anëtarësinë në këto organizata, duhet të bëjnë shumë më tepër për ta mbrojtur të vërtetën e luftës sonë dhe për të çuar përpara drejtësinë. Njëjtë siç duhet bërë më shumë në këto forume për njohjen e gjenocidit dhe gjykimin e krimeve kundër njerëzimit, krimeve të luftës që Serbia i ka kryer në Kosovë e në mbarë Ballkanin, shkruan Vetëvendosje. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas një statusi të Lëvizjes Vetëvendosje, e cila e ka cilësuar kreun e qeverisë shqiptare si një prej mbështetësve dhe lobistëve kryesorë për krijimin e Gjykatës Speciale në Hagë. Rama shkruan se Gjykata Speciale u ngrit për trafikun e organeve, jo për të marrë peng presidentin e Republikës së Kosovës. Lëvizja Vetëvendosje më paska kushtuar një çarçaf të gjatë, ku shkruan se përpara 10 vjetësh unë paskam qenë pro, kurse ajo paska qenë kundër Gjykatës Speciale. Ndërkohë unë e kam denoncuar farsën ndaj Hashim Thaçit e të tjerëve, kurdo e kudo ka qenë rasti, a nevoja, ndërsa lëvizja dihet se sa ka lëvizur në atë drejtim. Por unë s'jam në asnjë lloj gare me lëvizjen dhe më vjen keq që lëvizja i ngatërron marrëdhëniet institucionale të Kosovës me Shqipërinë në çorbën e balotazheve komunale, ndërsa për qëndrimet e para 10 viteve, kur ajo nuk njihte as himnin e Kosovës e jo më pafajësinë e Hashim Thaçit, të cilin do ta donte përjetësisht në Hagë, i kujtoi lëvizjes se Gjykata Speciale u ngrit për trafikun e organeve, jo për të marrë peng presidentin e Republikës së Kosovës. Dhe e fundit, Unë as nuk jam organizator e as nuk jam folës i protestës gjithëkombëtare Drejtësi për Çlirimtarët, të cilën e mbështes me gjithë zemër, e do t'i bashkohesha si pjesëmarrës i thjeshtë nëse nuk do të isha i vetëdijshëm se çdo politizim me dashje ose jo i asaj nisme do të dëmtonte qëllimin dhe popullaritetin e saj, shkruan Edi Rama në rrjetet sociale.